Fundjava e parë e muajit gusht, përkatësisht data 2, 3 dhe 4 gusht 2024, kanë sjell në vendin ton 18.728 udhëtar, ndërsa kanë dalë 8.887 udhëtar nga porti i Durrësit dhe më i madhi në vend. Po gjatë këtyre datave, 5.827 mjete, trailer dhe kamion janë regjistruar në hyrje, ndërsa kanë dalë 2.697 mjete, trailer dhe kamion. Transporti i udhëtarëve nga porti i Durrësit drejt porteve italiane dhe anasjelltas vijon të shënoi rritje gjatë këtij sezoni turistik. Mbi 85.000 qytetar kanë mbritur në portin e Durrësit përmes porteve italiane vetëm gjatë muajit korik. Siç shihet edhe nga shifrat, fundjava e parë e muajit gusht solli mbi 18.000 pasagjerë, ndërsa administrata portuale dhe ajo doganore po punojnë me kapacitete të plota për të përballuar këtë fluks. Autoriteti portual Durrës në bashkëpunim me instancat që veprojnë në portin më të madh të vendit kanë marrë masat e nevojshme për mbarvajtjen e fluksit të vizitorëve dhe sezonit turistik.